A e keni ditur këtë të mirë për shëndetin tuaj? Lëngu i patëllxhanit është shumë i mirë për uljen natyrale të sheqerit në gjak. Njerëzit që vuajnë nga diabeti duhet të bëjnë zgjedhje të kufizuara ushqimore. Në veçanti, ata duhet të kufizojnë sasinë e karbohidrateve. Sipas të dhënave të fundit, patëllxhani është një nga ushqimet më të mira për diabetikët sepse përmban pak karbohidrate. Me lëngun e tij u mund të përgatisni një pije krejt natyrale për të ulur nivelin e sheqerit në gjak. Lëngu i patëllxhanit për uljen natyrale të sheqerit në gjak. Nëse vuani nga diabeti tipi 2, duhet të konsumoni më shumë perime që përmbajnë sasi të kufizuara nisështeje dhe shumë yndyrna të shëndetshme dhe proteina. Nëse diabetikët nuk heqin dorë nga karbohidratet, duhet të paktën të konsumojnë ato ushqime që janë të pasura edhe me fiber. Ne po ju japim disa këshilla. Ja për çfarë bëhet fjalë. Përbërësit: një patëllxhan, lëngu i një limoni, ujë. Përgatitja: prieni patëllxhanin në copa të mëdha dhe vendosini në një tenxhere të mbuluar mesatarisht me ujë. Zjeni për 5 deri në 10 minuta dhe më pas hiqeni tenxheren nga zjarri. Pasi lëngu të jetë ftohur, filtroheni dhe hidheni në një gotë qelqi. Shtoni aty lëngun e limonit dhe këtë pije mund ta konsumoni. Kjo pije mund të konsumohet rregullisht për një muaj për të ulur nivelin e sheqerit në gjak në mënyrë sa më natyrale. Mund ta përsërisni pas disa kohësh. Diabetikët duhet të konsumojnë më shumë patëllxhan. Patëllxhani është një perime që ka pak karbohidrate por shumë fiber. Kjo perime gatuhet lehtë dhe përfshihet në shumë receta interesante. Patëllxhani është një perime që përmban pak kalori dhe asnjë gjurmë kolesteroli. Sipas studimeve, ai nuk përmban krip dhe nuk e rrit nivelin e sheqerit në gjak. Patëllxhani është i mbushur me antioksidantë dhe është efikas në uljen e inflamacionit dhe mbrojtjen e organizmit nga sëmundjet e ndryshme. Patëllxhani përmban kalium, një mineral esencial që parandalon ishemin dhe ngritjen e tensionit të gjakut. Patëllxhani është gjithashtu një zëvendësues ideal i mishit në regjimet vegetariane. Ai ka aftësinë të forcojë kockat, të parandalojë osteoporozën, të reduktojë simptomat e anemisë, të fuqizoj funksionet e trurit, të përmirsoj shëndetin kardiovaskular, sistemin tretës dhe të ndihmoj me rënje në peshë.